Vazhdojmë të jemi me 21 grad. Tani do t'ju rrëfej diçka shumë interesante cilën e përjetova gjatë ditës së sotme. Sot kam takuar një prej aktorëve më të famshëm turk. Ndërsa të gjithë ju që shikoni seriale turke, e sidomos serialin Sultani i Madhëreshëm Kosem që transmetohet çdo të nën dhe të martë në Radio Televizionin 21, e njihni rolin e Silatarit. Ai ishte në Kosovë dhe ekskluzivisht për Radio Televizionin 21 dhe emisionin 21 grad, na rrëfeu shumë çka, eksperjenca rreth serialit, e po ashtu edhe për jetën e tij private. Dram me ngjësit e jashtëzakonshme edhe në episodin e ri të serialit Kosem. Çok dam të olëshaktar. Është një nga serialet me shikueshmërinë më të madhe në Radio Televizionin 21 dhe jo vetëm. Besoj të gjithë e përcjellim historinë e perandorisë osmane përmes seriali turk Mytesh e Myzyl Kozem apo Shekulli i Madhërishëm që transmetohet çdo të hënë dhe të martë vetëm në Radio Televizionin 21. Serial cilësohet si një prej investimeve më të mëdha në industrinë e filmit në Turqi dhe me artistët më profesionistë të këtij vendi. Secili rol në këtë serial ka rëndësinë e vet, por këtë herë do të ndalemi specifikisht në një karakter. Düşünecek epey vaktim oldu hünkârım. Besoj të gjithë e njihni Silatarin, Mustafa Pashajin, që është bashkëpunëtori më i afërt i sultanit në serial. Size verdiğim sözü. Bundan böyle ucunda ölüm dahi olsa sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. E në jetën reale, ky është aktori i njohur 37 vjeçar, Xhaner Çindoruk, i cili ekskluzivisht për Radio Televizionin 21 u prononcua për të ndarë shumë çka nga jeta e tij personale dhe përvoja në serialin Kosem. I pyetur nëse kishte ditur që seriali Kosem kishte një popularitet kaq të madh, Xhaner u përgjigj. Çok sürpriz oldu. Ben hiç tahmin etmiyordum. Yani muhteşem. Seriali Mytesh e Myzyl di se është transmetuar në 46 shtete, por asnjëherë nuk e kam ditur që Kosova është një prej tyre. Dhe plus që ka një shikueshmëri kaq të madhe. Ajo që më surprizoi më së shumti ishte kur dje gjatë ditës shkova në një qendër tregtare dhe njerëzit më ndalonin për të më folur dhe për të bërë fotografi. Aty e kuptova me të vërtetë që jam i njohur edhe në Kosovë dhe ishte diçka që më bëri shumë të lumtur. Por si është të luash në një serial me popularitet dhe ekip kaq të madh? Si e përjetoi Xhaner gjithë këtë eksperiencë? Muhteşem Yüzyıl dan daha önce de teklif gelmişti. Kohë më parë kam pasur disa projekte të tjera dhe kam qenë mjaft i zënë me punë, por gjithmonë kam pas dëshirë të jem pjesë e këtij seriali, sepse ky projekt është një investim mjaft i madh, një ekip i tërë profesionistësh, andaj edhe unë kam pranuar si një projekt mjaft serioz. Ky serial përpos që më ka ndihmuar të mësoj thelpsisht historinë e perandërisë osmane, është interesante që më ka ndihmuar e të largoj fobinë që kam pasur ndaj kuajve. Më përpara unë asnjëherë nuk kam guxuar t'i afrohem një kalë e lirë më të hip në të. Por për shkak të serialit fillova të ushtroj dhe të mësohem të kaleroj tamam si një profesionist i vërtet. E të gjitha këto ja vlejnë ku në fund shë rezultat pozitiv dhe pranon komente e dashuri nga fansat. Ardhja e tij në Kosovë ishte me arsye në pjesëmarrjes në Prishtina International Film Festival, nga i cili u shpërblye me çmimin e aktori më i mirë i Ballkanit nga filmi Ember. Yıllardır bildiğim bir festivaldi. Un kam një jetë të tërë që luaj role të ndryshme dhe çmime të tilla si kjo janë motivuese për çdo aktor, regjisor, producent apo kushdo që është i angazhuar në atë projekt. Andaj jam mëse krenar dhe i lumtur për marrjen e këtij çmimi. Edhe pse kjo ishte hera e parë e Xhanerit në Kosovë, ai thotë se nuk e ka ndjerë veten as pak të huaj, por sikur të ishte në vendin e vet. İlk indiğimde uçaktan ya gerçekten hani me të zbritur nga aeroplani ndjeva sikur nuk kisha ndryshuar shtetin, por më duk sikur thjesht udhtova në një qytet tjetër të Turqisë. Kjo nga se kultura, tradita dhe mirësia e njerëzve janë shumë të njëjta me popullin turk. Andaj u ndjeva me të vërtetë sikur të isha në shtëpi. Gördüm ve şey kendi evimde gibiyim yani. 2 gün oldu ama kendi evimde gibiyim.
Nëse po pyesni vetën se si Jenner vendosi të jetë pjesë e botës së aktrimit, ju themi se ka trashëguar nga familjarët e tij, të cilët pothuajse të gjithë janë pjesë e artit. Dhe kjo e ka bërë Jennerin që në të ardhmen të punoj diçka me ta. Yani bahsettiğiniz gibi babam öykü yazarı. Babai im është narrator, kurse Aja aktor. Ndërsa unë vendosa të ndjek rrugën e aktrimit qysh në kohën kur isha fëmijë. Vendi prej nga viun, Adana më ofroi shumë mundësi për të treguar talentin tim duke qenë pjesë e shumë shfaqjeve teatrale dhe disa projekteve filmike. Qëndrova në Adana për 10 vite dhe më pas bashkë me 4 shokët e mi vendosa të shpërgulem në Stamboll për të vazhduar karjerën time si aktor, gjë të cilën e kam bërë. Por në të ardhmen dua të fokusohem në një projekt personal timin dhe ndroj ta bëj një dokumentar në narracionin e babait tim. Me gjitha këto projekte në cilat është i angazhuar, na interesoj të dim se çfarë bën Jenner në kohë të lirë gjatë për diçmërisë të ti. İstanbul'da yaşıyorum. Unë jetoj në Stamboll tash e 10 vite dhe kur kam pak kohë të lirë, më pëlqen shumë të lexoj, të shkruaj, të shpenzoj kohë me katër miqtë e mi më të mirë. Ndonjëherë edhe luaj me gitarë, por ajo që e kam më të rëndësishmën është të kaloj kohë me familjen time. Dhe meqense ka qenë një sezon e vështirë për mua, po planifikoj të shkoj për pushime më një herë sapo të kthehem në Stamboll. Kur përmendet familja, kush është pjesë e saj dhe cili është statusi momental i aktorit? Evli değilim. evet. Yalnız yaşıyorum. Ama nuk jam i martuar. Fatmirësisht jetoj afër shtëpisë në nëstime e vëllezërve të mi dhe në momentin e parë që kam kohë, shkoj i vizitoj sepse e adhuroj shumë gatimin e nënës. E përpos kësaj, siç e thash dhe më herët, janë shokët ata me cilët e kaloj më shumë kohën. Çok güzel olabiliyor anne. Për fund Jenner, ju drejtuat gjithë shikuesve të Radio Televizionit 21, në veçanti shikuesve të serialit Kosem. Merhabalar, selam. RTV 21 izleyicilerine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Përshëndetje shikues të Radio Televizionit 21. Dua t'ju falenderoj për përkrahjen dhe që jeni shikues të rregull të serialit ku luaj unë. Shpresoj që shumë shpejt do takohemi sërish me projekte të tjera. İnsanların tepkilerini görünce anladım. Umarım önümüzdeki sezonlarda da RTV 21'de olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.